Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Të ndëruar shikues, do të lidhemi drejt për drejt, ku ambasadori amerikan e Kosovë Jeffrey Hovenier do të adresohet medjave në një konferencë të jashtëzakonshme. Spoke directly to this on the record earlier this week. His message was quite clear. Mesazhi i tij është shumë i qartë. Mesazhi i tij është i qartë. Edhe zonja Greenfield në Kombet e Bashkuara ka bërë shumë të qartë dhe ka edhe ripërsëris. Shtetet e Bashkuara ka brenga të jashtëzakonshme në kuptimin e mënyrës se si kjo rregullore po vendoset. I kemi ngritur këtë çështje në publik dhe i theksojmë dhe nuk e vëmë në pikpyetje rregullimin e sektorit bankar në Kosovë. Vetëm se duhet të sigurohet rreziku i krimeve financiare. Nuk e sfidojmë as kushtetutën e Kosovës, as autoritetin e bankës qendrore. Megjithatë, i kemi kërkuar disa herë qeverisë së Kosovës që të vonojë, që të shtyjë zbatimin e kësaj rregullore, sepse duhet më shumë punë përgatitore për sa i përket sidomos zbatimit të kësaj rregullore për sa i përket pjesëtarëve të komuniteteve. Dy gjëra. Duhet të ketë procedurë që Serbia t'i transferoj fondet në përputhje me rregullorin e Bankës Qendrore dhe që i zbaton standardet evropiane të kësaj transparence. Dhe këto çështje duhet të diskutohen në kontekstin e dialogut të lehtësuar nga BE-a. Kërkojmë nga Kosova dhe Serbia që të angazhohen në mënyrë konstruktive në këtë drejtim. Së dyti, derisa po bëhet punë për këtë proces afatgjatë, duhet të ketë dispozita tranzitore që i mundësojnë Serbisë që të vazhdoj të ofrej fonde për shërbime sociale, beneficione sociale, si që mund të jenë pensionet, pagesat për prindrit vetushqyës, mbështetje për asistencës sociale, nuk ka pasur as identifikim e as përpjekje që kjo të bëhet në baza të ndërmjetme. Duhet i kërkoj vëmendje edhe kërkoj me keqardhje që duhet të kërkoj vëmendjen tuaj për deklaratën e zotit O'Brien. Ka kërkuar partneritet nga qeveria Kosovës. Ka shprehur keqardhje që qeveria Kurti nuk ka qenë e përgjegjshme ndaj kërkesave tona. Dhe ka bërë të qartë që nëse kryeministri Kurti, citoj, nuk na trajton neve si partner, kjo edhe pikpyetjen sa mund të jemi ne partner ndaj kësaj qeverie. Fundit citatit. Unë jam i brengosur që ka deklarata publike të cilat sugjerojnë që partneriteti SBA Kosovë mund të mos prejket apo nuk është prejku nga kjo situatë. Duhet të jem shumë i qartë. Kjo nuk është e vërtetë. Thjesht nuk është kështu. Sepse, si që ka thënë dimës zëvëndës sekretari O'Brien, kjo situatë tashmë ka prejkur cilësin e partneritetin të midis dy qeverive tona. Pra, çdo sugjerim në të kundërt të kësaj, shpreh keq kuptim apo edhe keq shprehje ndaj çështjes dhe zgjidhjes që i përgjigjet kërkesave brengave tona dhe sidomos në një mënyrë që të ofrohet mbështetje për komunitetet e cenueshme në Kosovë. Dhe mund të marrim pyetje tash. I kuptoj që disa njerëz po e thonë këtë, por kjo nuk e paraqet në mënyrën e duhur ato që po ndodh. Nëse kjo funksionon, Serbia duhet të jetë në bord, duhet të jetë e pajtuar. Mekanizmi për këtë bisedë është dialogu i lehtësuar nga BE-a. Këtë e kemi thënë, ne BE-a ka thënë këtë, një disa antarë të Këshillit të Sigurimit e kanë thënë këtë javën e kaluar. Mund ta kuptoj që njerëzit mund të dëshirojnë që të mos ndodhë kështu, por unë po them ato që ndodh, po ndodh dhe çka presim ne. Qeveria ime ka qenë e qartë, ne kemi kërkuar shtyrje të zbatimit dhe ky vazhdon të jenë qëndrimi ynë. Pra po shpresoj që qeveria të marrë këshillën tonë parasysh dhe të mos thonë se po flasin me neve, por që të veprojnë në të kundërt të asaj që po kërkojmë. Ne presim këtë nga ky partneritet. Besoj që pyetja kishte të bënte me pasojat dhe masat e mundshme. Kjo na bëhet shpesh si pyetje, është bërë të e njëjta gjë edhe në briefingun e Departamentit të Shtetit dhe është thënë që nuk është në pozitën për të folur për ndonjë mas specifike dhe këto mund ta them edhe unë. Por po them prap, siç e ka thënë Zoti O'Brien.
ne do të shpresonim që qeveria dhe kryeministri Kurti do të angazhohet si partner që ta zgjidhim këtë çështje së bashku në vend se të ndërmarrë veprime të njëanshme dhe drejt për drejt dhe në të kundërt në asaj që kemi kërkuar. Jemi të shqetësuar që qeveria dhe kryeministri Kurti nuk e ka bërë këtë. Dhe çfarë do lloj sugjerimi që gjërat janë në rregull dhe marrëdhëniet e tilla i vazhdojnë, nuk është vërtet. Jemi të bengosur dhe toni nga zëvendësëdimin sekretari O'Brien, këtë e thotë gogja qartë. Po ju jap disa shembuj, është rall në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Ambasadoria Thomas Greenfield i kanë thënë këtë, ndihmës sekretari Jim O'Brien tashmë, dhe për t'ju përkujtuar se sa është rëndësishme ky vend pune, ku kemi negociuar marrëveshjen e Daytonit, ishte ai që zinte atë vend pune, pa vendin e Holbrookut, do thot, ky individ kam bajtur atë intervist me atë ton, me atë përmbajti, kjo është gogja rallë. Dhe kjo tashmë reflekton problemin dhe shpesa jonë është që të ndalim këtë. Nuk duam të jemi në këtë rrethan, duam të jemi në rrethana tjera. Shtetet e Bashkuara përkushtohen për popullin e Kosovës dhe jemi plotësisht të përkushtuar dhe të shtunën do të festojmë për vjetorin e pavarësisë së Kosovës dhe gjithsesi që do të jemi panishëm për të festuar ato që kemi arritur së bashku. Po kjo nënvizon prap ato që se sa problematik është ky moment, pra qeveria nuk duket që po punon në partneritet me neve, pra duam të shmangim gjërat të tilla që të ndodhin në të ardhmen. Pyetja është se si ndikon kjo rrugën e integrimit. Është vështirë ta them unë, por nuk është ajo që po kërkohet nga Shtetet Bashkuara. Të gjitha shtetet në të cilat mbështetet Kosova për ta shtyrë përpara drejt Këshillit të Evropës, drejt NATO ose gjitha institucioneve tjera, kanë shprehur këtë breng. Nuk duket fort e mençur që qeveria të vazhdojë të mos përgjigjet ndaj këtyre brengave, dhe ky është qëndrimi ynë aktualisht. Faleminderit shumë të gjithëve. Do qëm drejt për drejt konferencën për media të ambasadorit Amerikanë në Kosovë, Jeffrey Hovenjen, dërka që vazhdojmë edicionin e lajmeve. Sekretari Amerikanë i shtetit Antoni Blinken ka arritur në Shqipëri në vizitën e parë zyrtare. Atë ka pritur ministri jashtëm i Shqipërisë Igli Hasani. Si pas agendës, Blinken do të takot me presidentin e Shqipërisë Bajram Begaj, më pas do të zhvilloj takim me kryeministrin shqiptar Edi Rama dhe do të mbajnë konferencë për media. Ai do të takojë të rinjtë shqiptar pjesë e programeve që SBA financon në Shqipëri. Kosova është i vetmi vend që nuk është përfshirë si anëtare kandidate nga Komiteti Ekonomik dhe Social Evropian. Kosova edhe pse bën pjesë në proces zgjerimi nuk është përfshirë në këtë forum. Anëtarët të rinj përfaqësojnë 9 shtete që kanë status kandidati në Bashkimin Evropian. Komiteti Ekonomik dhe Social Evropian është bërë institucioni i parë i Bashkimit Evropian që ka pranuar anëtarë nga vendet kandidate. Anëtarët e këtij komiteti do marrin pjesë aktive në punën e këtij institucioni, do kenë rol këshilldhënës, por nuk do të kenë të drejtën e votës. Anëtarët e rinj përfaqësojnë 9 shtete që kanë status kandidati në Bashkimin Evropian. Kosova është i vetmi vend që bën pjesë në proces zgjerimi e që nuk është përfshirë në këtë forum. Kjo për arsye se Kosova akoma nuk e ka statusin e kandidatit që ishte parakusht për antarësim në këtë institucion. Presidenti i Komitetit Ekonomik dhe Social Evropian, Oliver Ropke, në seancën plenare deklaroi se kjo nismë shënon një hap të rëndësishëm drejt integrimit gradual të shteteve kandidate, para se ato formalisht të antarësohen në Bashkimin Evropian. Nga liderët e rajonit, në ceremoni morën pjesë kryeministri shqiptar Edi Rama, si dhe ai nga Mali i Zi Milojko Spajic. Ata të dy përshëndetën nismën, por nënvizuan rëndësinë që kjo të shërbej si rrugë drejt antarësimit në Bashkim Evropian e jo si zëvendësimi procesit. Rama bëri thirrje që ky shembull të ndiqet edhe nga institucionet e tjera të Bashkimit Evropian, sepse kjo gjë, sipas kryeministrit shqiptar,
dobënte që qytetarët e Ballkanit Perëndimor të shohin se integrimi është real. Ndryshe, Komiteti Ekonomik dhe Social Evropian merret me çështje sociale dhe ekonomike dhe në këtë komitet marrin pjesë përfaqësuesit e shoqërisë civile, sindikatave, punëdhënësve dhe sektorëve të ndryshëm të industrisë. Në Komisionin për punë të jashtme ka raportuar me dyert të mbyllura zëvendës kryeministri Besnik Bislimi lidhur me dialogun me Serbinë. Kryetaria e komisionit Arbëresh Kryeziu Hyseni ka deklaruar se raportimi i Bislimit me dyert të mbyllura është bërë për shkak të shpalosjes së dokumenteve konfidenciale që lidhen me procesin e dialogut. Mirpo deputetja e PDK-s Ariana Musliu Shoshi e demantoi atë, duke thënë se nuk kishte asnjë dokument konfidencial, madje sipas saj pas një debati Bislimi e lëshoi mbledhjen. Fakti që kemi vendosur me mbajt një takim të mbyllur ka qenë pikrisht për shkak se zëvendës kryeministri na ka paralajmëruar që do ndaj me ne disa dokumente cilat janë konfidenciale dhe për cilat sigurisht nuk preferohet që ato të ndajnë me opinionin. Kemi folur për procesin e dialogut në faza të ndryshme, po në veçanti fokusi ka qenë tek muaj të fundit dhe zhvillime që ka ndodhur në përgjithësi përgjatë këtyre muajve, dhe më besoj që ka qenë mundësi jashtëzakonshme për gjithë deputetët e gjitha subjekteve politike që të marrin informacione më të detajuara, sidomos për periudhat cilat kanë qenë më të ndihshme dhe cilat kanë qenë më të rëndësishme për sa i përket ecjes përpara të Kosovës në procesin e dialogut. Në këtë mbledhje nuk pat as edhe një informat të vetme të cilën e konsideron konfidenciale. Pra, krejt ajo, qëfar provon për shtetit e bëj, është që të ngris dramën e publik, se gjoja po flitet diçka me konfidencialitet. Nga ajo qëfar unë kërkova, ishte që të na tregoj se nëse Amerika nuk është partner me cilin ne bashkunojmë, nëse shtetet e bashkimit e Europian nuk janë vendet mike që ne i vlerësojmë si aliat, nëse Borrelli dhe Lajçaku nuk janë persona kredibil në përfaqësim, atëherë në qëfar rrugën e përshkojmë. Deputeti shqiptar në Parlamentin e Serbisë Shaip Kamberi ka akuzuar emisarin e BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak për standardet të dyfishta. Ai ka thënë se derisa Lajçak po i pranon serbët e Kosovës, ai nuk është përgjigjur pozitivisht kërkesës që ia bëri për takim me të për të biseduar për diskriminimin e shqiptarëve në Serbi. Ndërkaq një ditë më parë edhe Bislimi nëpërmjet platformës X ka kritikuar përfaqësuesin e Bashkimit Evropian për çasje jo të drejtë në procesin e normalizimit ndërmjet dy vendeve. Konventa Kombëtare për Bashkimin Evropian i reagoi zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi duke thënë se etiketimet e tij ndaj organizatave të shoqërisë civile janë kundër frymës së dialogut dhe vlerave evropiane. Oda ekonomike amerikane e jep tri mënyra se si mund të zgjidhet çështja e dinarit serb në Kosovë, ku sipas ligjeve në fuqi valuta e vetme legale është euro. Mundësia e parë është shfrytëzimi i institucioneve përkatëse për transferimin e fondeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. E dyta është krijimi i një llogarie bankare nga qeveria e Serbisë në Serbi për transaksione ndërshtetërore me llogaritë përkatëse të denominuara në dinar në bankat e Kosovës, kurse e treta e transferët direkte të fondeve nga ndonjë banke Serbisë në ndonjë të përcaktuar në Kosovë për shpërndarje në llogaritë përfituesve individual. Kuvendi Kosovës nuk ka arritur t'i votoj amandamentet kushtetuese për procesin e vetingut në sistemin e drejtësisë. Në sallë kanë qenë të pranishëm 87 deputet, 8 prej tyre nga komunitetet jo shumicë, përshka kërkohë të jenë prezent 14 deputet për ndryshime kushtetuese. Mirë po gjatë prezentimit të amandamenteve, Ministre e Drejtësisë, Albulena Haxhiu, deklaroj se procesi vetingut është qëllim i fuqizimit të drejtësisë. E partit opozitare u deklaruan unike për votim edhe pse dhanë vërejtjet e tyre. Angazhimi të madh, sot po trajtojmë amandamentet kushtetuese për vetingu në sistemin e drejtësisë, një ndër reformat më të rëndësishme që ka për qëllim fuqizimin e institucioneve të drejtësisë, kthimin e besimit të qytetarëve në institucionet e drejtësisë dhe më e rëndësishmja pavarësinë e sistemit të drejtësisë. Si qeni ndjeni, vetingu në sistemin e drejtësisë ka qenë një nga zotime tona kryesore para qytetarëve të Republikës së Kosovës. Dhe për të ardhur deri këtu, nuk ka qenë as pak e lehtë. Si grup parlamentar i Partisë Demokratike e kemi përkrahur në plotësi procesin e votimit. Dhe vëmë që është një proces i cili është i pashmangshëm dhe duhet të ndodhë pra në kuadër të gjyqësorit dhe të prokurorisë së vendit tonë. Si grup parlamentar po ashtu kemi kërkuar që ky proces të bartet nga kuvendi
për hir të një konsensusi më të gjerë politik, për shkak që duan edhe ndryshime kushtetuese. Fatmirësisht kjo është një prej çështjeve në cilën kemi arritur konsensus së bashku pra edhe me partinë e pushtet me lëvizjen vetëvendosje. Sa i përket këtij procesi, procesit të ndjeshëm politik dhe kushtetues, duhet patjetër që të marrim në konsiderat disa elemente. Elementi i parë i dhënies së konsensusit opozitar dhe përfshirjes në këtë proces ka qenë elementi edukimit politik. Pra, edukimi politik për pushtetin aktual ka qenë një domosdoshmëri, sepse në konceptin e tyre janë disa elemente që janë të papranueshme dhe të cilat nuk munden me u implementu në ligje. Në vazhdimësi është pa një tendencë e kapjes së pushtetit, sidomos pushtetit gjyqësor dhe ndikimit të tij politik. Mi pas edhe mos pajtime, por në fund kemi ardhë dete pajtimi dhe deri të përkrahja e ndryshimit apo dvim dete vetingu. Ajo që vlen theksohet mbje keqë këto amandamente, edhe pse gjykata kushtetuese e ka dhënë vlerësimin dhe për hir të një konsenzusi, ne do t'i përkrahim, por që ju e dini që duhen edhe 2/3 e minoritetet. Trupi gjykues në çështjen gjyqësore ndajshim thaqjet e të tjerëve miratoi tërheqjen e Gregory Kehou si mbrojtës kryesori ish presidentit, ndërsa udhëzoi administratorin që të marrë vendim në lidhje me kërkesën për tërheqjen e 3 ndihmësve juridik dhe 5 ndihmësve të ekipit. Gjykata speciale njoftoi se vendimi hyn në fuqi atëherë kur administratorja e cakton zëvendësuesin. Për shkak të mospërmbushjes së obligimeve financiare, ekipi mbrojtës i thaqit në krye me Kehon pati kërkuar tërheqje nga përfaqësimi i paradhomave të specializuara në Hag. Gjykata themelore në Prishtinë ka dënuar me 4 vjet burgim Arsim Limanin duke llogaritur edhe kohën e paraburgimit. Ai akuzohet për vrasje të rënë në tentativë ndaj gazetarit të RTK-s Alban Selimi. Në seancën ku është mbajtur fjala përfundimtare ndaj të akuzuarit Arsim Limani, nga prokuroria kanë thënë se tashmë është vërtetuar se akuzuari Arsim Limani ka kryer veprën penale vrasje rëndë në tentativë. Universiteti i Prishtinës Hasan Prishtina ka shënuar 54 vjetorin e themelimit. Me këtë rast, rektori Qerim Qerimi deklaroi se arsimimi është një udhëtim i përjetshëm që formëson strukturën e qenjes sonë. Arsimimi, siç kemi arritur ta njohim dhe ta smojmë atë, është shumë më shumë se sa përvetësimi i njohurive. Është një udhëtim i përjetshëm që formon strukturën e qenjes sonë, duke na formësuar në arkitektët e fatit tonë dhe kujdestarët e sarmës, e komunitetit që në areton të vendit e të botës më gjerë. Lira e këti udhëtimi nuk qëndron vetëm mësimet e nxjera brenda kufive, të salave, të ligjëratave ose hapësirave të fakulteteve, por në zbatimin e këtyre mësimeve për ta bërë botën një vend më të mirë. Studentan, ju që jeni sot këtu, jeni dëshmija e gjallë kësaj vërtete duke mishruar në ndryshimin që dëshirojmë ta shohim në botë, duke ndikuar në shoqëri në mënyra të thella e kuptim plotë dhe duke kontribuar në dimensione globale me karakteristikat tuaja unike të mendimit, të inovacionit të udhëheqjes. Të nderuar shikues, ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendjen, mirupafshim.